Çdo individ, i ri, student, shtetas shqiptar, i huaj apo dhe dixhital nomad që ka një ide inovative, mund ta vërë atë në jetë përmes granteve të dhëna nga Ministri I Shtetit për Sipërmarrjen. Afati I fundit për aplikim është data 31 mars 2024 dhe granta që do të shpërndahen kapin një vlerë totale prej 3 milionë eurosh. Të interesuarit për të përfituar nga këto grante duhet të plotësojnë disa kritere, ndër të cilat të kenë përfunduar vetë deklarimin në regjistrin elektronik të startupeve dhe të jenë pajisur me pasaportën e startupit përpara aplikimit. Startupet që do të mbështeten ndahen në tre kategori: faza fillestare, faza e validimit dhe faza e rritjes. Startupet në fazën fillestare të hershme mund të jenë individ privat, vendas ose të huaj, përfshirë nomadin dixhital, të cilët kanë në plan të vijojnë operacionet e biznesit në Shqipëri. Startupet në fazën e validimit dhe fazën e rritjes duhet të jenë biznesi regjistruar ligjërisht në regjistrin tregtar të Republikës së Shqipërisë dhe jo më të vjetër se 6 vjet në kohën e kërkesës. Aplikantët duhet të kenë përmbushur shlyerjen e detyrimeve tatimore në momentin e kërkesës dhe nuk mund të aplikojnë më shumë se një herë për të njëjtën thirrje. Po ashtu, mbështetjen me grant lehtësuesit e startupeve. Financimi nëpërmjet skemës Grant 2024 do të mbulojë nga 85% deri në 100% të kostove të buxhetit për projektet fituese të fazës së parë të zhvillimit të startupeve. Projektet e shpallura fituese duhet të zbatohen brenda afatit kohor të përcaktuar në thirrjen publike për mbështetje, duke nisur nga data e nënshkrimit të marrëveshjes së fitimit të grantit midis përfituesit dhe Startup Albania. Disbursimi I grantit për projektet e shpallura fituese bëhet deri në 3 këste pas përfundimit të periudhës së mbylljes së çdo faze të projektit, kundrejt dorëzimit të faturave, shpenzimeve të kryera dhe dokumentacionit të kërkuar, sipas procedurave dhe kritereve të përcaktuara në rregulloren për zbatimin dhe monitorimin e projekteve fituese të thirrjes për masa mbështetëse. Kosti I parë prej 30% të vlerës së fondit jepet më një herë pas nënshkrimit të kontratës së grantit. Kosti I dytë 40% disbursohet pas miratimit nga Startup Albania të raportit përshkrues dhe financiar të fazës së parë. Kosti I tretë 30% e vlerës së fondit pas miratimit nga Startup Albania të raportit përshkrues dhe financiar përfundimtar. Startup Albania do të kryejë monitorimin e zbatimit të projekteve dhe do të raportojë për mbarvajtjen e tyre pranë Ministrit përgjegjës për Sipërmarrjen.